Ilirmeta ndoqi edhe këtë të martë ritualin e zakonshëm, duke ju drejtuar qytetarve me një mesazh për rëndësinë që ka sipas tij pjesëmarrja në tubimin e datës 2 mars. Presidenti renditi edhe një herë shkeljet e pretenduara, duke akuzuar disa institucione, së pari Këshillin e Emërimeve dhe pastaj Parlamentin. Sipas kreut të shtetit, ndryshimi i radhës së përzgjedhjes së anëtarëve nuk kishte asnjë qëllim tjetër, përveç se kapjen e gjykatës kushtetuese. Meta nuk ka kursyer as prokurorin, që sipas tij nuk ka ndërmarrë asnjë hap për hetimin e kreut të ket Ardian Dvorani, pavarësisht se kaluan afro 100 ditë nga padia. Cili ka qenë reagimi nga drejtësia e re? Heshtje. Ndërkohë që prokuroria duhet të niste vetë hetimin prej muajsh edhe ndaj celulës mafioze dhe falsifikatorve në krye të Ministrisë së Drejtësisë që kishte botuar në mënyrë të paligjshme një vendim të KED për qëllime mashtrimi të opinionit publik ndërkombëtar me objektiv të vetëm, rëmbimin e shumicës në gjykatën kushtetuese të vendit. Përse duhet shtyr pa fund një hetim kaq i thjesht për shkak të flagrancës skandaloze të shumë veprave penale që ka të bëjë me vetë gjykatën kushtetuese? Sepse mafia thon nuk e heton veten. Sipas presidentit, parlamenti shkeli hapur çdo kohë sjellje edhe etike, duke miratuar ligjin për betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, pa pritur mendimin e Komisionit të Venecias. Në këto kushte, kreu i shtetit shek vetëm një zgjidhje dhe i bën thirrje popullit të ngrihet për të rimarr sovranitetin që i përket. Ndaj të dashur qytetar, zgjohuni dhe ngrihuni se këtu institucionet kanë rënë për tokë. Ngrihuni për të rivendosur sovranitetin tuaj të nëpërkëmbur përmes rivendosjes rendit kushtetues, demokratik dhe llogaridhënës. Mirë se vini në manifestimin historik dhe shembullor të 2 marsit, koha që sovrani të rimarë sovranitetin në duart e tij. E gjithë bota demokratike ta shohë se jemi kom shqiponjash që s'mund të përdhosemi nga një bandë sorrash. Ilir Meta ka thirrur tubimin kundër atij që e konsideron si gru shteti nga mazhoranca. Lëvizja Socialiste për Integrim ka konfirmuar pjesëmarrjen në protestën e 2 marsit, ndërsa Partia Demokratike është mjaftuar vetëm me mbështetjen e dhënë nga lideri i opozitës Basha në rrjetet sociale, por ende nuk ka një vendim nëse demokratët do të jenë ose jo në bulevard.